Esmeralda, janë duke u afruar deputetët e Partisë Socialiste në hyrjen kryesore një nga një për të hyrë në parlament. Po jemi duke i parë, në fakt ajo çfarë paralajmëroi pak më herët zoti Manja, i cili tha se deputetët do të hynë në seancë, dhe seanca do zhvillohet normalisht në orën 10 kur është parashikuar. Jemi duke parë në këto momente deputetët e majorancës që janë afruar për të futur brenda ambienteve të seancës plenare. Nga ana tjetër janë edhe deputetët opozitës që janë të përjashtuar, të cilët nuk lejohet të futen nga ana e gardës së Republikës. Po, praktikisht. Po, që ai marzi, ma hajduda, vjedhin. Po, të lutem. Hajde, afroni. Jena gratë votume. Jo, me jetë deputete e votuar. Deputete Shkodrës, në lënë Shkodranët me imrena. Do hi me dignitetin e meritum. Largojni. Bravo. Absolutisht, në këtë formë nuk him sa. Si, si, është atë. Asë njështë do hi, pra. Që shkjo? Kemi gjysë marë, po? Po të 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 Se çake? Po jo më qa urdi, qa problemi këti? Je ndaluar, qa problemi? Po pra, hape rrugën. Unë e të teatrin, këta një për e galar teatrin. Edhe njerë, qa problemi këni i s'pojnë njësus? Se s'po marin vesh?